Kujtova se ishte shtrenjtë vetëm në njësi numër 5, po edhe këtu në njësi numër 2 ku jam, po prapë shtrenjtë është. Kujtova gjithashtu se vetëm në dy dyqane do ishte shtrenjtë. Por edhe në tregje të hapura është po aq shtrenjtë. Domatja 300, 350 lek e vendit që sapo ka nisur me dal. Kastraveci 1700, 170, 190, 1700, 1900 edhe i vendit. Ndërkohë që çfarë janë importi janë edhe më lartë se sa kaq. Natyrisht që këto nuk janë çmime prej kostos së naftës. Nuk besoj që çmimi i rritur i naftës të bëjë që domatja të vijë nga Berati, Lushnja, Divjaka në Tiranë me 100 lek më shtrenjtë, pra me 1000 lek më shtrenjtë, jo. Nuk është ky ndikim, nuk është ky ndikim. Problemi është tek prodhimi vendas. Vetëm tani ka filluar të dalë dhe është shumë pak. Shumë, shumë pak. Përmbytjet, klima, konjunktura e çmimeve të tregut e kanë dëmtuar shumë, po ju sjell rastin e specit të kuq, i cili u vol edhe u shit jeshil për shkak të çmimeve që ishin të larta një muaj, një muaj gjysmë më përpara. Nxitimi për të marrë të ardhura ka sjellë këtë mungesë në treg tani dhe këto çmime të larta kanë sjellë këto qese me kaq pak produkt brenda. Duhet ndërhyrë në strukturën e prodhimit. Duhet ta bëjmë tani pa kaluar në elementin tjetër që inflacioni të bëhet strukturor edhe i rëndë, akoma më i rëndë për xhepat e njerëzve.